Numri i familjeve përfituese nga skema e ndihmës ekonomike në qarkun e Gjirokastrës ka pësuar ulje gjatë 5 mujorit të parë të këtij viti. Të dhënat zyrtare të Drejtorisë Rajonale të Shërbimit Social Shtetëror në Gjirokastër tregojnë se një pjesë e aplikimeve janë përjashtuar nga skema për shkak të deklarimeve të pasakta apo mos përputhjeve në dokumentacionin e paraqitur nga aplikuesit. Sipas institucionit, kontrollet dhe verifikimet në terren kanë sjellë evidentimin e rasteve që nuk plotësonin kriteret për përfitim. Si sistemi i ndihmës ekonomike ka funksionuar, kemi pas një lloj stabiliteti, kemi pasur një ulje për shumë të vogël me disa numra, pra të numrit të familjeve përfituese nga ndihma ekonomike. Janë të lutur familjarët të aplikojnë nga data 1 deri në datën 10, mund të kemi aplikime të reja kur familjarët mendojnë që të ardhurat e tyre nuk janë të mjaftueshme. Dhe gjithashtu mund të aplikojnë duke deklaruar të gjitha asetet apo të gjitha çfarë disponojnë sipas formularit të aplikimit. Gjithashtu duhet të jenë shumë të kujdesshëm për deklarimin e automjeteve apo disa deklarime të tjera, sepse një deklarimi pa rregull, qoftë edhe pa dashur, të humbet mundësinë për të fituar ndihmën ekonomike. Nga data 1 deri në 10 duhet paraqiten pranë zyrave përkatëse sociale në çdo bashki të qarkut dhe në fund të muajit pastaj del njoftimi i vendimit, ku familjarët ose familjet mund të kualifikohen përfituese nga sistemi i pikëzimit apo qoftë edhe nga fondi i kushtëzuar 6% që u jepet bashkive. Në qarkun e Gjirokastrës aktualisht përfitojnë ndihmë ekonomike rreth 700 persona. Ndërkohë në dienin ton edhe bashkitë vet kanë vënë fonde ku persona të cilët nuk janë përfitues nga ndihma ekonomike mund të përfitojnë nëpërmjet fondeve të vet bashkive. Numri pak a shumë i personave me gjithë fondin 6% është diku te 700 persona. Përfaqësuesit e shërbimit social bëjnë apel që aplikuesit të deklarojnë sakt të dhënat ekonomike dhe familjare pasi verifikimet vijojnë në mënyrë periodike.